me marë asistent sociale, sepse ju dërgon vla ose motra prej Gjermanie ose prej Zvicre mjete, merën pak me bujtësi aty me atë kopshtin, i kanë mund ta kenë, dhe më thonë, jesin, mbesin gjallë, ashtu si mbesin, nuk shkojnë me u paraqitë si rast social, nuk e konsiderojnë vetën të tilë, mirë po gjithsesi, janë shumë a keq ekonomikisht, se sa për shembull në një familje, ku ka, ku dy, ta zëmë dy të vjetër, që janë mund me qenë në listat e veteranve, burri gruja mund me qenë të punësum ose në sektorin publik ose në sektorin privat, edhe mund me i pas dy studenta duke studiu. Edhe këta kanë marrë 600 euro. Në anën tjetër mund ta kesh një familje 5 antarëshe, ku 3000 janë të vogjël, as burri, as gruja nuk punon, edhe këta nuk e kanë marrë asnjë euro. Edhe 100 milion euro të tila, që, si që kanë qenë, po ti këshim shti, do me thonë, në cilin do sektor, unë mendoj që këshim e bën diferencën, këshim e kriju shumë vende të reja punës, nuk di nëse këshim kriju pushime tatimore, këshim pas mundësi ndoshta me tërheqi investitore tjera. Ka pas mënyra të tjera, por ne konsideroj që kjo metoda e qeverisë aktuale është që të prekim sa ma shumë njerëz dhe të blejmë paqen sociale, po konsideroj që ka qenë jashtëzakonisht diskriminuese për faktin që kategoritë të cilat qëndrojnë më skeqti ekonomikisht kanë ngelur jashtë. Dhe më thanë, ndërkohë që janë dimu të tjerët pa asnjë kriter. Askush nuk njëjtë kur është bë subvencionimi energjisë elektrike, kur janë dhënë 100 milion, është thënë që po u subvencionojmë energjinë elektrike të gjitha familjeve të cilat shpenzojnë 900 kW dhe sektorit të bizneseve. Dhe na këto e kemi pasi diskriminuese, sepse nuk mund, të më thonë, ata kanë konsideru që çdo familje që shpenzon energji elektrike mbi 800 kWh në muaj, është qëndron ekonomikisht ma e pasur. Kjo nuk është kurfar indikatori, nuk mundet kërkush me vërtetu këtë që qëndron si fakt të tilë. Më thonë, sot kemi plët familje të cilat nuk qëndrojnë fare mirë ekonomikisht, por nuk janë të kyqur në sistemet e ngrohjes, dhe ata nuk kanë alternativë, nuk kanë alternativë tjetër, do më thonë, e kanë të vetme në alternativë ngrohjen. Edhe nuk e bëjnë këtë prej standartit e lartë, po e bëjnë prej mungesës e alternativave, dhe atyre është subvencionu energjia elektrike. Ndërkohë që kemi thonë që ka fëmi të biznismenve, të afaristave, të cilet kër i bajnë 18 vjetë, 20 vjetë, për shkak të privatësisë ty në dalin edhe jetojnë apartmane. Edhe ata nëse je vetën duke jetu, ka rastet të tila, nuk po them që janë shumë, po ka, ne njohim plot të tilë, dhe ata nuk i hargjojnë bitet 100 kW, se është një person, dhe më tha, nuk është që bën shpenzimin njëjtë sikur me ata që janë shtatantarë. E kështu me radhë, kështu që në fakt nuk është mungese kreativitetit, është mungese punës, është mungese e vullnetit në përgjësi. Është dashur që faktikisht kuvendit më shkojnë pushim, është dashur që të ketë një rishikim të buxhetit të Republikës së Kosovës në mënyrë që këto mjete të riorientohen, nëse nuk ka mënyra tjera të riorientimit. Tani janë